Përshëndetje të gjithëve, mirëserdhët në kanalin tim. Tema për ditën e sotme do të jetë çrregullimi bipolar. Duke qenë se është një çrregullim shumë i gjerë dhe shumë kompleks, shumë shpesh mund të ngatrohet me një sër çrregullimesh të tjera, të cilat ngjajnë, sigurisht që ka shumë informacione për çrregullimin bipolar, por unë do përpiqem të fokusohem në disa gjëra shkurtimisht për të dhënë më shumë një ide të përgjithshme për këtë lloj çrregullimi. Sigurisht që ka dy klasifikime për çrregullimin bipolar në manualin diagnostik, është bipolar 1-shi dhe bipolar 2-shi. Unë do faktoj më poshtë disa pika për të cilat ne mund të bëjmë dallimin me bipolar 1-shin dhe bipolar 2-shin. Por kryesisht, çfarë është çrregullimi bipolar? Është një lloj çrregullimi ku personat vuajnë nga gjendje emocionale të cilat janë të dy poleve të ndryshme. Pra, episode që kryesisht janë depresive, hipomani dhe mani. Çfarë kuptojmë me mani? Mania ka të bëjë me disa simptoma të cilat janë ndjesia e të ndjerit tepër madhështor, nevojë pak për të fitur gjumë, luftë i desh, pra ide jo shumë të qarta, fluks i desh në kokë të cilat luftojnë njëra tjetrën, kemi një lloj energjie e cila karakterizon njeriu në këtë fazë, e cila mund të zgjasi 4 deri në 7 ditë. Kjo varet nëse është mani ose hipomani. Gjatë manisë ne mund të kemi psikozë, kemi hospitalizim dhe gjithashtu kemi dhe dëmtime të dukshme në gjykim dhe në të folur. Ndërkohë që kur kemi të bëjmë me hipomanin, kemi simptoma të tipit pra më pak nevojë për të fjetur, bëhemi më tepër lafazan, pra njerëz që të flasin më shumë se zakonisht, kanë idenë madhështisë, por nuk ka psikozë, nuk ka hospitalizim. Pra ky është ndryshimi midis manisë dhe hipomanisë. Pra simptomat pak a shumë janë të njëjta, por diferenca është që në mani kemi psikozë, hospitalizim dhe dëmtime të dukshme në logjik. Ndërkohë që në hipomani këto simptoma deri diku janë jo kaq të theksuara dhe sigurisht nuk kemi psikozë dhe nuk kemi hospitalizim. Ndërkohë, një episod tjetër është dhe episodi i depresionit madhor. Pra në këto episode personi nuk ka dëshirë të jetojë, ka mendime vetvrasëse dhe të gjitha simptomat e tjera të zakonshme të depresionit. Këto episode, pra mani, hipomani dhe depresion miksohen së bashku, por jo duke i ndryuar këto episode në një kohë të caktuar të shkurtër. Pra kemi ditë të cilat janë me pra episodi maniakal mund të zgjasë deri në 7 ditë dhe më një herë pas episodit maniakal është episodi i depresionit madhor. Këto episode vinë më një herë pas njëra tjetrës dhe sigurisht që mund të kemi dhe kohë të konsiderueshme të gjata pa asnjë njën nga këto lloj episodesh. Ku ndryshon bipolar 1-shi nga bipolar 2-shi? Nëse një njeri kalon të paktën një episod ose një fazë maniakale në jetën e tij, atëherë ai shanse që të kaloj dhe një fazë të maniakale janë 90%, pra me shumë mundësi do ketë një fazë të maniakale në jetën e tij, por kategorizohet me një herë në bipolar 1-shi. Në bipolar 1-shi mund të kemi dhe hipomani. Pra, mjafton të ketë vetëm një fazë të caktuar, sikur dhe një, që vetëm një fazë maniakale, atëherë automatikisht ky lloj klasifikimi bëhet për bipolar 1-shi. Ndërkohë, në bipolar 2-shi kemi hipomani dhe depresion madhor, por nuk kemi mani. Siç u thash, në rast se njeriu mund të ketë, pra individi mund të ketë shumë faza hipomaniakale dhe me një herë pasaj depresion madhor dhe kjo vazhdon për një kohë shumë të konsiderueshme dhe ky individ diagnostikohet me bipolar 2. Në momentin e parë që kjo njëri kalon një fazë maniakale, atyre automatikisht diagnoza e këti personi kalon në bipolar 1-shi për mos të ndruar më asë një herë. Sigurisht që shanset për vetvrasje janë paka shumë janë të njëjta si të bipolar 1-shi dhe të bipolar 2-shi. Kemi dhe një faktor shumë interesant për sa i përket çrregullimit bipolar. Është cikli i shpejtë.
ciklisht prej do të thotë që personi ka më shumë 4 ose më shumë faza maniakale ose hipomaniakale në vit. Personat të cilët kanë këtë pra ciklin e shpejt janë të predispozuar të kenë më pak psikozë. Disa kuriozitetet të tira njëdhe me të qërgullimi për larë kanë të bëjnë me faktin se 4% pra është prevalenca e popullësisë botërore që kanë qërgullim bipolar dhe duke ardhur me kalimin e kohës fillojnë që episodet depresive të bëhen më të shpeshta se ato maniakale. Pra, sa më shumë rritet individi, aq më shumë rriten shanset për të pasur më shumë, për të shtuar më shumë episodet depresive. Sigurisht tash që episodet vinë me një herë njëra pas tjetërës dhe nuk është ashtu si shumica kish kuptohet se ndryshimi i humorit brenda ditës mund të bëj të quhesh bipolar. Në fakt jo. Të qenurit bipolar do të thotë që këto faza dhe këto kapërcime humori zgjasin me ditë dhe jo brenda një dite të caktuar. Dhe këtu mund të bëhet edhe diferenca midis çrregullimit bipolar dhe çrregullimit borderline. Në çrregullimin borderline, kapërcimet e gjendjes së humorit bëhen shumë të shpeshta brenda ditës. Pra brenda ditës njeriu mund të jetë tepër energjik, tepër i motivuar dhe më një herë pasaj në darkë mund të ketë simptomat depresive. Ndërkohë që në çrregullimin bipolar nuk është kështu. Në çrregullimin bipolar mania zgjat 7 ditë dhe hipomania 4 ditë. Bipolar 1 që zakonisht diagnostikohet në moshat 18-20 vjeç, ndërsa bipolar 2-shi në mes të 20-ave zakonisht fillon të shfaqet ose të diagnostikohet. Zakonisht të dy llojet e çrregullimit bipolar ka dhe disa lloje të tjera për të cilat nuk janë zyrtarisht të klasifikuara në DSM, por zakonisht personat janë kanë një lloj agresiviteti. Por deri në çfarë pike agresiviteti i tyre qëndron thjesht i tillë dhe nuk kalon zonë. Në shumicën e kohës çrregullimi bipolar ka komorbid, pra bashkëshërohet me abuzim me substanca, të cilat mund të jenë drog ose alkol, dhe në këto raste agresiviteti kanalizohet në sjellje tepër violente dhe mund të përfshijë edhe dhunën. Pra, praktikisht kemi një lidhje e cila mund t'i bëj personat me bipolaritet agresiv dhe violent, por në rast se kemi edhe abuzim me substanca, që në shumicën e rasteve, sidomos gjatë fazës maniakale, është, atyre sjellja violente bëhet më shpesh. Për pjesën tjetër, nuk besoj se kam lënë ndonjë diçka pa përmendur, por është rëndësishme gjithashtu të kuptojmë që çrregullimi bipolar shumë herë mund të ngatrohet dhe me çrregullimin skizoafektiv. Në fakt çrregullimi skizoafektiv është një bashkim simptomash, nëse mund ta quajmë bashkim, i skizofrenisë me çrregullimin bipolar. Dhe shumë shpesh në fushën e shëndetit mendor, shumë specialist mund të ngatrohen me pjesën e çrregullimit skizoafektiv. Është shumë e rëndësishme që të shikohen persona të cilët kanë këto lloj sjelljesh nga specialistë të ndryshëm, sepse gjithmonë shanset që një diagnozë të vendoset gabim janë shumë të larta, dhe duke qenë se këta persona kanë nevojë të vazhdueshme për përdorim dhe medikamentesh për të ulur këto simptoma të cilat ata kanë, është e rëndësishme që të risigurohemi për diagnozën që mund t'i vendoset nga specialistë të ndryshëm.